Këto janë pamjet të mezditës ose kohës së pauzës në sheshin e Prishtinës. Shumë prej qytetarëve nuk e kanë maskën fare të vendosur, derisa të tjerë atë e mbajnë në mjekër, edhe pse masat anti-Covid vazhdojnë të janë në fuqi. Ndërkaq në shumicën e kafeneve, qytetarët hyjnë e dalin pa u kërkuar askush dokumentin që dëshmon vaksinimin, që është një nga masat anti-Covid në fuqi. Situatë e njëjtë vrejet edhe në hyrje të institucioneve publike. Derisa masa nuk po zbatohen, në qytet vrejen më pak policë se sa në ditët e para të hyrjes në fuqi të këtyre masave. Këtë qasje të institucioneve e kanë vrejtur edhe qytetarët. Askund nuk e kanë kërku. Unë kom qenë djelë në Frizaj, lokale. Ta shkesh 3-4 lokale, kanë ardhëmish nga peja i vizitum edhe shetetim kuj maska nuk i nje. Do të thotë dhe shumë shpejt o pritet riprahapja e 4 edhe pandemis. Kontrollojnë, veç nuk janë bashtash për qysh kanë qenë fillim, tërheqin vretjen, qështësionë me më pothuin, ngrit e pak. Duke vlerësuar se situata me virusin mund të përkeqësohet, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë ditës bëri thirrje për respektim të masave. Situata epidemiologjike mund të përkeqësohet në rast të rritjes së rasteve të reja dhe kjo mund të paraqes mbi ngarkesë të re për sistemin shëndetësor dhe për profesionistët shëndetësor. Për shkak të rrezikshmërisë së lartë të përhapjes së COVID-19, bëjmë thirrjen e veçantë për kujdes dhe mos grumbullim, ndërsa rekomandojmë institucionet përgjegjëse të mbikëqyrin me përpikëri dhe të ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e masave, për parandalimin dhe luftimin e pandemisë. Të njëjtën policia shqiptoi 379 dënime për persona që nuk respektuan masat anti-Covid. Në fakt, javën e fundit statistika tregojnë një mesatare rreth 300 dënime në ditë, që është numër më i ulët se sa në fillim kur janë vendosur masat.